Jemi të vetëdijshëm për çfarë rëndësie ka sezoni për vendin tonë. Pikërisht për shkak të kësaj rëndësie që ka sezoni, merr një rëndësi maksimale dhe puna jonë, detyra jonë e përditshme. Prandaj kërkoj nga gjithsecili nga ju që ta bëjmë me përkushtim dhe me devotshmëri. Ne duhet të garantojmë që plazhet tona të jenë të lira. Askush nuk ka të drejtën të abuzojë me to. Ajo është një pasuri që na e ka falur Zoti dhe qytetarët dhe turistët kanë gjithë të drejtën e tyre për ta shfrytëzuar sipas dëshirës. Asnjë tejkalim i lejeve që ka dhënë Agjencia e Bregdetit nuk do të tolerohet. Dhe ju takon juve që të bëni inspektime të përditshme dhe të ndëshkoni shkelësit për këtë qëllim. Gjithashtu duhet të garantojmë patrullime me të gjitha mjetet që kemi në veçanti nga njësia detare në çdo plazh, në çdo ambient ku frekuentojnë pushuesit. Prandaj ju kërkoj ta bëni me devotshmëri për ditë këtë punë. Detyrë tjetër që na del është kontrolli i mjeteve lundruese. Ne të gjithë jemi dëshmitarë të shumë ngjarjeve që kemi pasur në të shkuarën me këtë. Për këtë arsye ne duhet të jemi proaktiv dhe nuk do të tolerojmë asnjë lloj shkelje në këtë drejtim. Në veçanti jet ski-t për pjesën e perimetrit sigurisë, por edhe kontrollin e gjithë mjeteve lundruese për respektimin e kapaciteteve konstruktive, për dokumentacionin dhe padyshim për pajisjen e tyre me element të sigurisë së pushuesve. Ndotja akustike. Tani ligji është i qartë, mbas orës 12 nuk ka më zhurma. Qytetarët kanë gjithë drejtën të pushojnë të qetë. Një pjesë tjetër e rëndësishme është edhe siguria rrugore. Të gjithë jemi dëshmitarë që nuk jemi aty ku duhet me sigurinë rrugore, ka shumë për të bërë, në veçanti me shkeljet që janë burim aksidenti. Shpejtësitë, motora pa kaska, të cilët për fat keq pashë edhe dje që kam ardhur në qytet, nuk duan toleruar. Në këtë drejtim nuk dua që qytetarët të shqetësohen me kontrollet të kota. Kontrollet janë vetëm për të garantuar sigurinë e tyre. Dhe një diçka tjetër që ju takon ta bëni për ditë është pjesa e lehtësimit të lëvizjes qytetarëve në pikat e kalimit kufitar. Të gjitha këto do të binin poshtë në qoftë se nuk i shoqërojmë me një diçka, me sjelljen etike. Askush nuk na e ka borxh që të dëgjojë një fjalë të rëndë nga ne. Ne jemi zbatues të ligjit, nuk jemi aty për të dhënë opinione personale. Kërkoj që ta bëni detyrën me etikë dhe me kulturë qytetare.